Me mbrëma të ndëruar shikues, kjo është edicioni i qëndror i lajmeve këtu në Klan Kosova, fillimisht shohim titujt kryesor. 320 lëkundje tokës janë regjistruar deri tani në Shqipëri. Qytetarët të shumë natën e kaluan jashtë objekteve tyre të banimit, derisa ekspertët e sizmologjisë vlerësojnë se rreziku ka kaluar. Termeti në Shqipëri u ndërpreu në gjysma ekskurzionin një grupit gjimnazistëve nga Mitrovica pas vazhdimit lëkundjeve tokës dhe trishtimit të nxënësve, profesorët morën vendim që të kthehen. Qyteti i Prishtinës shënoi sot ditën pa makina. Për disa orë qarkullimi për këto të fundit ishte i ndaluar në disa prej rrugëve kryesore të kryeqytetit. Këtij vendimi më së shumti i gëzuan ciklistët. Një kanalizim i cili qëndron i hapur për vite të tëra ka bërë që banorët e Veterniku të dalin sot në protest, ata kërkuan nga komuna Prishtinës që të marrë masa urgjente, nga se po rrezikohen nga ndonjë infeksion serios. Pronar të Zagarve u mlodhën në Llaush të Skënderajt për të garuar, fitues doli qeni që i qëndroi më së afërmi deri te egër. Me ofertën e ëndrave në Art Motion për vetëm 9.90 euro në muaj, apo 49.90 euro për 6 muaj. Art Motion, tjetër nivel. Edicionin e lajmeve të darkës e nisim me zhvillimet pas tërmetit të fuqishëm që goditi Shqipërinë gjatë tërë natës. Atje kemi gazetarin tonë Besnik Tahirin, me cilin do lidhemi tani direkt për të marrë informacionet më të reja. Besnik, mund na thuash nëse janë kthyer qytetarët në objektet e tyre të banimit? Mirëmbrëma të gjithëve, po flasim nga stadiumi këtu në qendër të qytetit të Durrësit. Në fakt njerëzit nuk janë kthyer në shtëpitë e tyre, sidomos aq më pak ata që jetojnë në ndërtesat shumë kohëçe. Kjo për shkak se të njerëzit ekziston ende një lloj frike se mund të ndodhin dridhje pas tërmetit 5.8 të shkallës që kishte ndodhur dje në orën 4:20 të ditës dhe ishte ndier më së shumti këtu në qytetin bregdetar të Durrësit. Ka me 10 njerëz që momentalisht janë duke ardhur këtu në fushën e futbollit të qytetit, ku janë lëshuar edhe reflektorët, ndërkaq ka edhe familje të cilat janë akomoduar, do thoj ashtu, akomodimizorit është këtu në stadiumin e Durrësit, me disa 10 familje, na shton se kryesisht këta janë të komunitetit rom, dhe se shtëpitë të tyre janë më të rrezikuara që të prekën në rast se ka ndonjë lëkundje tjetër të tokës, ndonjë se sizmiologës ishtë në ashtën nga kreju sizmiologjisë këtu në Shqiprin, më saksisht në Institutin e Gjeo Shkencës në Tiran, zotriu Korqi, me mbi emrin Korqi, në ashtën se do thotë Recep Korqi nuk është e mundur që të ketë dridhjet një pas njëshme prapë, më mirë po si pas ti rreziku i madhë ka kaluar, por ka mundësi që edhe disa dridhjet të vogla të ndodhin, dhe se ata kanë regjistruar, dhe thotë, që nga dje, kanë regjistruar më shumë se 300 dridhje. Ndërka që sa i përket statistikave tjera të cilat flasim për një numër enorm të njerëzve të lënduar, do thotë deri tash janë të regjistruar me emër, sidomos në dy komunat në Durrës dhe në Tiranë, janë regjistruar 105 persona të cilët janë lënduar, 3 prej cilëve do thotë janë lëndimet i kanë më të rënda dhe gjitha si pasojë dridhjeve, po ashtu edhe shembjeve të objekteve të ndryshme që janë afër 100 sosh në gjithë territorin e Shqipërisë, sidomos këtu në Durrës dhe po ashtu edhe në kryeqytet në Tiranë. Këtu paraprakisht gjatë ditës ka qenë kryeministri Edi Rama, i cili ka thënë se qeveria është e gatshme që të vendosë 700 shtretër në gjithë territorin e Shqipërisë në rast se njerëzit do të rritet nevoja e njerëzve që të dalin dhe të kalojnë natën në qiell të hapur për shkak se ekziston një frikë dhe sidomos është ngarkesë psikologjike. Kam folur me banorë të ndryshëm të Durrësit po ashtu edhe të Tiranës, ata thonë se do thotë nuk kanë përjetuar një gjë të tillë që nga vitit shumë vite më përpara, ndërkaq në Institutin e Sizmiologjisë na thënë se një tërmet i tillë nuk ka ndodhur që nga viti 1979. Zhvillimet këto i kemi djemi duke përcjellur këtu në Durrës, ndërkash na thënë se është e mundur që të vendosen edhe tenda tjera, si këto të dyja që janë këtu prapa meje, në rast të nevojës, ndërkash shumë njerëz janë duke kaluar do thotë natën në oborret e shtëpive të tyre, për shkak se shumë prej tyre
sigurisht edhe kjo u glyshi e dhën të dalë në televizor. Shumë prej tyre ka vendosur, do thotë, që të shkojnë ose të kalojnë do thotë gjatë natën në oborrin e shtëpive të tyre. Nuk e di nëse mundesh, si e ke emrin? Mara, sa e ki? Tre. Tre. Që ka po bën këtu në stadium? Se kjo ardhë? Sama. Kjo ishte mbase përfundimi më i mirë që mund ta kemi nga Durrësi me Samarën trevjeçare. Jehon. Faleminderit shumë Besnik edhe për këtë intervistë të këndshme që solli në këtë edicion të lajmeve. Ndërkohë ne vazhdojmë flasim sërish për temën e njëjtë, e është forca e sigurisë së Kosovës që ka shprehur gatishmërinë për të ofruar ndihmë në rastin e tërmeteve në Shqipëri. Zëdhënësi i FSK-s Ibrahim Shala ka thënë për televizionin se që nga dita e djeshme janë në kontakt me autoritetet shqiptare dhe me atasheun e tyre atje, por që deri tani nuk i është kërkuar të dërgojnë forcat e tyre. Shala theksoi se njësitet e FSK-s janë të gatshëm të nisen për në Shqipëri, kurdo që kërkohet nga autoritetet shqiptare. Pas tërmetit fuqishëm, sizmologët në Shqipëri regjistruan pra dhe 320 lëkundje të tjera gjatë natës, e ndërkësh kryeministri Edi Rama theksoi se nuk ka më rrezik nga dridhjet e reja. Tërmeti që goditi Shqipërinë të shtunën nuk ishte i vetmi. Atë pasuan edhe 320 lëkundje të tjera sizmike, për të cilat sipas sizmologut Recep Koçi ishin më të dobta. Numri i ngjarjeve është shumë i madh, por fuqia tyre ka ardhur duke u reduktuar. Ndërdëmët më të mëdha u shkaktuan në ndërtesa, andaj ky ka një kërkesë për banorët. Të gjitha banesat që manifestojnë një shkallë të lartë të dëmtimit nuk duhet të vizitohen nga banorët. Këto zhvillime mbledhën edhe qeverinë bashkë me shtabin e emergjencave, prej ku kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, duke u bazuar në raportet e ekspertëve, dha një mesazh. Nuk ka një tërmet më të fortë, ato janë njësoj si gjitha tjera, nuk përbëjnë asnjë lloj rreziku eminent. E ministrave e kryetarëve të komunave u drejtoi një kërkesë për të realizuar një kontakt të drejtpërdrejtë me të gjithë familjet që figurojnë si banor të pikave të identifikuara me dëme. Kërkesë pati edhe deputeti Paulin Stërkaj. Në vazhdimësi gjithë qeveritë ketë një fond special, me qenë se ne jena në një zonë sizmike. Sipas Institutit të Gjeoshkencave Shqiptare, duhet të jenë të përgatitur, me që lëkundje të lehta pritet të ketë edhe në ditët në vijim. E në Shqipëri kemi edhe gazetarën tjetër Rejhane Selimin, e cila ka kërkuar linjen. Rejhane, po më dëgjon, dhe cilat janë më të rejat informacionet që ke për shikuesit e Klanit? Përshëndetje, Johona, për juve në studio, lajmërohemi po pra nga Durrësi, nga qyteti bregdetar, ku, si që thate dhe ju pak më parë, pavarësisht lajmërimeve që nuk ka rrezik për një tërmet tjetër, qytetarët e Durrësit kanë vendosur që ndoshta edhe sonte ta kalojnë në natën në një ambient të hapur. Si që shihet edhe nga këto pamje, janë 10 persona të cilët kanë dalë në këtë pjesë, ku është afër edhe stadioni i Durrësit. Po qëndrojnë, akoma nuk kanë vendosur që të shkojnë për banesat e tyre, pasi që si pas informatave që kemi që nga mëngjesi që kemi dalë në teren, ka pasur mjaft dëmtime në për palatet ku ata jetojnë. Kryesisht kanë qenë ndërtesat e vjetra të cilat kanë pësuar qarje të mureve, si dhe plasaritje për brenda tyre. Për të parë se nëse ata do të qëndrojnë edhe sonte jashtë, unë do të provoj të marr disa nga qytetarët e Durrësit këtu, të shohim se nëse u ka kaluar frika pavarësisht se ata po vazhdojnë të qëndrojnë në qiell të hapur. Mirëmbrëma, përshëndetje. Tregon, ju lutem, a ju ka kaluar paksa frika e tërmetit? Po, frika da akoma nuk ka kaluar, dhe që jemi në angthi shumë po. S'kemi që bëjtë, ne jemi e 4-5, ja, zoti. Edhe e kemi lërë ati lartë, që se shdo bëjtë, nuk e di, po që frika nuk në ka dalë, akoma. Që sa kohë jeni tu qëndru këto, të kjo pjesë, a ku është dhe së dhjone? Qëndrojmë gati 5 orë, 6 orë, gjemë në 11, gjemë 12, në 10, si të qëndrojmë.
Do me që akti është një. Sa do qëndrojnë? A do qëndrojnë edhe sonë të këtu, apo do keni... Po njërë do qëndrojnë, sa do qëndrojnë, pas ato da dalë, a do shkojmë, s'kemi shpe. Pas mund të shkojmë në shpi. Shtetë, ta ke shkojnë të zotja të. S'kemi gjendone. Ju ka pësuar dëmtime palati ku jetoni jo? Jo, dëmtime nuk ka. Vetëm një pasqyrë mos ju e mua. Po mirë, pasqyrë. Ato tronditë, ti u tronditëm jashtë mase. E tundi shumë. Patet vështërsi për të zbritur poshtë nga palati ku jetoni? Zbrita fare unë. Unë ndaja gjithë sa mbarovi tërmeti, pasaj zbrita poshtë. Se dhe kështë kështë një fare kërë zbriti kjo. Vetëm kërë mbarovi, atërë zbrita të pjetë kjo. Kërë pa që rrishë në gjuar të tërë, atërë doni kjo pasaj. Se shupe. Faleminderit qënë. Faleminderit. Po ju le pak me pamjet e qytetarëve Durrësit këtu që po vazhdojnë akoma qëndrojnë, pavarësisht se akoma qëndrojnë tek ta frika, nëse do të ketë ndonjë tërmet tjetër apo jo. Linja për juve në studio. Faleminderit shumë Rejhane për këtë linjë të drejtë për drejtë nga Durrësi, ndërkohë tërmeti bëri që edhe qindra gjimnazistë Mitrovicës të ndërprejnë ekskurzionin e të kthehen në shtëpi. Disa prej tyre janë trishtuar me atë që përjetuan në Durrës. Këto dridhje të tokës në Tirani përjetuan edhe qindra të rinj nga Mitrovica. 417 nxënësit e gjimnazit Frank Bardhi ishin në ekskurzion në Durrës. Njëra prej tyre ishte edhe Donika Parduzi, e cila i përshkruan momentet e para të tërmetit. Me të vërtit ka qenë një pjesë frikësuese për gjithë nxënësit e gjimnazit, pasi që ishte me të vërtit një tërmet i shkollave të larta. Edhe dridhjet kanë qenë në vërtet të ndihshme për gjithë nxënësit. Frika ju shtuan nxënësve kur nisën të dëmtohen objektet. Ka qenë edhe si ma frikë për neve kur i kemi po ato qarjet, se veç e kuptojshim që një farë mënyre pra ndështë objekti po fillon për në rëzë. Let nuk e pati, as profesori matematikës Besim Bajrami, i cili bashkë me kolegët e ti, ishin munduar të ambajnë në kontrol situatën dhe të vazhdojnë ekskurzionin. Por, kur e panë që tërmetet vazhduan, ata morën vendimin për këthim. Ma unë basë tërmitë që përsirit pas ures 12, ato e vrejtëm që kjo nuk është bashkë, do ma unë duhet diçka me vepruhe, edhe kështu që edhe në zonësat ishën pajtimit që edhe ata e vrejtën u kryuën një panik përsiri. Bajrami në emër të stafit të shkollës gjithashtu kërkoj falje maturantëve, por tha se gjithë shka u bënë në konsultim me DKA-n e këshillën e prindërve për sigurinë në zonësve. Drejtori i Institutit Sismik të Kosovës, Qemsi Mustafa, ka thënë se në Kosovë ka hyrë në fuqi udhëzimi administrativ që jep informacione për investitorët që duan të ndërtojnë objekte për t'u shpëtuar pasojave nga tërmetet. Në këtë kategori, Mustafa ka deklaruar në magazinën zgjedhore se Kosova, për dallim nga Shqipëria, është më e avancuar. Mustafa tha se udhëzimi administrativ i studimit sizmiologjik është elementi bazë që shërben për ndërtimin e objekteve të kategorisë 9 balësh. Si pas ti, pas luftës janë bërë ndërtimet nda, por nuk janë përfshirë fare komponentat të sizmikës. A i shtoj se udhëzimi administrativ jep disa parametra që zyrtarët komunal në bazë të tyre të analizojnë se nëse një ndërtesë duhet përforcuar apo duhet shkatruar. Kthehemi në Kosovë dhe flasim për një ngjarje të para dy dekadave. Më 22 shtator të vitit 1998 ran heroikisht luftëtarët e UÇK-s Femi dhe Gjev Ladrovci. Femi Ladrovci ishte komandant i brigatës 114 të UÇK-s, emrin të cilit më pas do të mbaj kjo brigat. Qiftin Femi e Gjev Ladrovci humbën jetën në një betejë me forcat serbe. Presidenti i Republikës Hashim Thaçi përmes rrjetit social Facebook ka shkruar se Qifti Ladrovci kanë dhënë shembullin më suprem të përkushtimit për liri dhe qlirim të Kosovës. Vepra e Femi dhe Gjev Ladrovcit u përkujtua sot edhe nga kryeministri në detyra Mushara Dinaj, ish krye parlamentari Kadri Veseli dhe ish bashkëluftëtar të ti e lider të tjerë partijak. Kadri Veseli në cilësinë e kandidatit për kryeministër nga Partia Demokratike e Kosovës, sot ka shpalosur programin zgjedhor të tij para banorëve të fshatit Rogan e Korretin të Kamenicës. Atje ai u zotua se qeverisja atje e mundshme do t'i mbështesë me subvencione të veçanta banorët e zonave kufitare për zhvilluar jetën e tyre atje. Ndër të tjera, ai premtoi se në fokusin e tij do të jetë gjithmonë qytetari, duke punuar për përmirësimin e jetesës dhe mirëqenjes së tyre.
Ndërka që kunder kandidatja e Veselit nga radhët e LDK-s, Vjosa Osmani, ka thënë se shteti i Kosovës hum 400.000 euro në vit nga aferat korruptive. Këtë deklarat e bërja jo gjatë një takimi banorët e fshatit Keqekoll në Prishtinë, po ashtu akuzoi kundërshtarët politik që thire në luftën kundër korupcionit e që si pasaj janë vetë të korruptuar. Osmani premtoi investime në Gollak nëse LDK do të udhëheq me qeverinë pas 6 tetorit. E kryetari degës së 5 që përfshin këtë zonë, Izet Sadiku, i garantoi Osmanit mbështetje sikur në kohën e ish presidentit Ibrahim Rugova. E Ramush Haradinaj që ndroi sot në Sekiraq para të pranishmëve aty, ai mbrojti vendimin e tij për taksën 100%, duke thënë se ka ardhur koha që dikush t'i thot stop favoreve ndaj Serbisë. Fëmijët nuk vinë me makina, e as të rriturit me bicikleta. Pavarësisht mjetit të ndryshëm të transportit, qëllimin e kanë të njëjtë, të atakojnë kandidatin e AK-s për kryeministër të Kosovës. E para që del të apres Ramush Haradinaj në Sekiraq të Podujevës, është organizatorja që vjen nga ky fshat dhe cila aspiron të bëhet deputete, Pranvera e Jupi Hajzeraj. Kryeministri në largim për shëndetit të rriturit e nuk a shkaloi as fëmijët. Kur zunë vend të gjithë, fjallën e mori e bia i jupëve të Sekiraqës, e cila si sportiste që është, tha se do të fokusohet shumë në këtë fush. Unë fokusin tim ka me e pas kryesisht në rini edhe në sport, pra ashtu se kemi pa, që na jemi dëshmu mbit mas shumë ti me sport, e menon që me investu në sport edhe në rini. Fjallën me pas e mori baba i saj, por kë nuk e zgjati, pas që i bëri një dhurat mësafirit e madhë. Ramush, a mundesh me pranu këtë libër? Në një mënyrë të ngjashme, nderi një aktheu edhe Haradinaj. Dhurata që pranoj, si duket i bëri përshtypje kryeministrit në largim, që sa ka që i hodhë një sy. Kër ju drejtua të praneshmeve, i nominuari për shef qeverie, përmendi marveshjen finale të Kosovës me Serbinë, që si pas ti është e domosdoshme të arrijet. Por, si pas ti, kjo duhet të ndodhë pandarje. Me që na gjithë punohem me dhonë diçka për mu marvesh me Serbinë, përvesh kjo s'kryhet kërë. Kërë e dinë Serbia që mos mu i merë për i Kosovës, nuk jep Kosova mo, atë në interes ati në është mu marvesh. Me Serbinë u mërë prapë, kur foli për tarifën doganore të vendosur nga Kosova, për të cilën tha se pavarësisht presionit, ajo nuk duhet hequr deri në njohje. Haradina e pranoj se për këtë qëndrem do të ketë shumë reagime. Është një me e mojë që të takësën, kanë me na kritiku ka pak, kanë me na shohë, kanë me na vërti, kanë me na po na i shërë të vogël, po nuk ka punë të madhe që kryhet pa pak mundi. Këto që tha kërë e ministri në detyr e bëndi këtë e flasë gogja mirë për të. Është njeri mëj mirë që ekziston në Kosovë për kryeministër dhe i ka bo vendit jo në Alianca, Ramush Haradinaj dhe bashkëtetësit e ti nuk jemi për pushtet, por jemi për shtet. Në këtë tubem u bë thirrje që të votohen me shumicë kandidatët llapjan që garojnë me listën e koalicionit që e quan veten 100% Kosovë. Partia e Drejtësisë sot prefestoi në fakt 20 vjetorin e themelimit, atë në ty nuk munduan as partnerët që më shumë i ngjan të fushatës se sa një feste përjetori. Kryetari është ndër të parët që vjen. Bashk me Ferid Aganin që drejton partinë e Drejtësisë, ish deputetët dhe ata që e synojnë këtë post në të ardhmën e afërt, po priten edhe nga strukturat dhe simpatizantët e këtij subjekte. Disave kjo pritje u dha komoditetin të zgjedhin edhe se çfar poza të marrin për foto. Stil ndryshe patën edhe djemt, me gjithë që në sal, drita ishte jo gjitha që fort. Kjo e djelje 22 shtatorit ishte edhe 20 vjetori themelimit të partisë së Drejtësisë, por ngjarja nuk ishte për të kremtuar aq sa ishte për fushatë zgjedhore. PD si erdhën edhe kandidatët për deputetë të AKR-së Nismës, me të cilat subjekti parë bëri koalicion para zgjedhor. Kryetari lëvdoi kandidatët, por fokus të veçantë pati Shamin. Shpallëshim pinjon të islamit politik, sepse deputetja e PD-s me mbulesë të kokës zuri vend në kuvend Kosovës.
sot kur partitë politike garojnë se kush do të vendosë në listët e kandidatëve më shumë femra me mbulesë, dërsa kandidatja vetë me PD-s në zgjedhjet 2019 është pa mbulesë, sepse mbulesën asnjëherë nuk e kemi pasur si instrument politik, por si manifestim publik i bindjes së sinqertë fetare. Një kandidat tjetër vuri në panjë tjetër element të religjionit, me të cilin lidhet emri i tij, por edhe orientimi ideologjik i Partisë së Drejtësisë. Por në vetë emri im Islam ka domethënien që s'ka nevojë për koment. Ky kujdes që si me shakat i siguroj simpatizantët e Partisë së Drejtësisë dhe kolegët se do të jenë me patjetër pjesë e qeverisë. Si arsye përmendi faktin se marrveshjet për themelimin e koalicionit pas zgjedhor bëhen në një shtëpi të veçantë që i takon familjes së tij. Qeveria pa neve ju siguroj që nuk formohet. Ju e dini ku ka vendin ku formohet qeveria, në Hevali. Eferi Dagani kujdes që në këtu bem, me gjithat të bëj diçka për 20 vjetorin e partisë. Ai dekoroi disa prej atyre që i quajti më meritorët për arritjen e PD-s në dy dekada jetë. Këto ishte planifikuar të vinte edhe kandidati koalicionit për kryeministër, Fatmir Limaj, por ai mungoi. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti takoi sot gra e vajza, të cilave u premtoi se me ardhin e tij në pushtet, pozita e gruas në Kosovë do të ndryshoj rëndësisht. Këto karige u rezervuan për gra. Kjo pasi krejtubimi është për to. Atyre që erdhen në ngjarjen e vetëvendosjes ju ngjitën sloganet e partisë, edhe Albin Kurtit po ashtu. Rolin e grave dhe vajzave në parti e shoqëri e larsoi njëra prej kandidateve për deputete. Gratë kur nuk kanë qenë egoiste në luftën për të mirën e shoqërisë. E këto unë e shoh çdo ditë brenda lëvizjes së shoqërisë tonë. Të të buarave u drejtua edhe një tjetër pretendente për urse në parlament, anëse ndodhët largë. Tinka Kurti që u bënëm pa komë par, e roku pikrish këtim. Duhen spitalit të forta, maternitet e ginekologi serioze, ku gratë nuk detyrohen të lindin veceve të spitalit si që ka ndodhër. Mirë po për fuqizimin e gruas, folin edhe burat e partisë. Të gjitha nivellet e arsimit, nga qerdhet deri të universitetet, do t'jen pa pagesë. Kështu do t'ju lecohet jeta grave që bëjnë punë të dy fisht në shtëpi, por edhe jashtë saj. Kur mori fjalën pretendenti për kryeministër, përshëndeti fillimisht disa gra që sakrifikuan për lëvizjen. E nderuara Nëna Xhemile, ardhë. Kur t'ju ledh për fjalën gjysmë, teksa tha gratë meritojnë të kenë të drejtat e barabarta me burrat. Kur vjen puna të drejtësia e të respekti, përsëri janë më pak se gjysma. E kur vjen puna të prëndësia, janë shumë më pak se gjysma. Pabarazia gjinore në shoqërinë dhe institucionet tona duhet kritikuar, kundërshtuar e luftuar. Qeveria jonë e re, pas zgjedhjeve demokratike të 6 shtetorit, është kushti dhe mundësia, zotimi ynë dhe garancia jonë për juve. Me që ishte ditë e djel, aktivitetet e vetëvendosjes vazhduan në formë pikniku. Pishat e Slatinës u gjetën si vend ideal për pak fushat. Edhe kandidatët e kësaj anë kërkuan mbështetjen e fush Kosovasve. Teksa potencuan se në zgjedhjet e dy vjetëve më parë, VV fitoi më së tepërmi. Po marrim zotime prej atyre qytetarve që këto dy javë në vazhdim kanë me u mundu që me rrit bindshëm fitoren e lëvizjes vetëvendosje. E për kandidatin tjetër të kësaj komune, 6 shtetori ka rëndësi më të madhe se sa vetë zgjedhjet. Gati pesha e 6 shtetorit është e barabar me peshen e fillimit të luftës në Kosovë. Më thonë, është aq e madhe. Pra, po e fillojmë një farë lufte, po pa armë, një farë lufte me votë. Edhe Kurti, kur foli këto, e cilësoj 6 shtetorin si datë një ditë të madhe kundër të keqës. Tash kemi referendum. E mira kundrejt të keqës, e drejta kundrejt gabushmës, e dobishmja kundrejt dëmshmës. Një qytetar ja premtoi lëvizjes votën e tij, por me një kusht. Do t'ja u hapim votën. Kjeri një është e shlosh si lëvë ti po me onë votën. A i lutëm juve gjithve, edhe na edhe ju të arruin votën më zvirë. Garancin për këtë e mori nga Kurti. Në çdo vend votim,
çdo vot mbrohet, çdo vot numrohet dhe komisionerët dhe vëzhguesit ton janë garancioni për këtë. Shkojmë tani në Prizren, ku atje janë arrestuar dy persona, pasi dyshohet se kanë rëmbyer dhe mbajtur në një vend panjohur, një shtetas të Turqisë. Konsulata turke është njoftuar për rastin, ndërsa viktima ka pësuar lëndime të lehta në kokë. Ai ka pranuar tretmanin mjekësor, ndërkohë sipas raportit 24 orësh të policisë, të dyshuarit pas intervistimit janë dërguar në mbajtje. Kthehemi në kryeqytet ku banorët e lagjës Veternik kanë protestuar sot. Kjo pasi kanë të lashe me kundërmimin shkaku një kanalizimi. Kanë frikë se mund marrin edhe ndonjë sëmundje. Është ditë e diel, por një problem që kanë këta banorë të lagjës e Veternikut nuk i la të pushojnë këtë ditë vikendi. Ata protestuan për shkak të hallit që kanë në këtë pjesë të kanalizimit të lagjës. Po thonë se po a pa mundëson jetën këto. Po në dite në bjen në kalën 3-4 erë. Ndash edhe dite në natë në këtë mënë një erë e pakanshme, do më thonë që e padrushme. Edhe në për shpia kur jena, edhe gjatë natës, i vjen era te për eronë. Ata po duan që kjo kanalizim të mbulohet, pasi kundërmimi mund të sjell edhe sëmundje. Këtë po argumentojnë edhe me konstatimin e mjekut Avdush Bajgora që jeton në këtë lagje. Kemi një numër fatmirësisht shumë të madh të fëmijëve, po kemi edhe numër të moshuarve, të cilët në çdo moment mund të jenë të atakuar nga sëmundjet infektive, të cilat mund të jenë me pasojë jo vetëm për lagjen tonë, por edhe për tërë Prishtinën. E Driton Tafallari, organizatori kësaj proteste, tha që kërkesat e deritanishme në komunë nuk u morën parasysh. Do ta krijojmë një komision të lagjës, do të kërkojmë takim me kryetarin e komunës që më na tregu cili është plani me këtë kanalizim të hapun. Përgjigje për projektin në këtë pjesë nuk mori as Kran Kosova. Miranda Mullafazliu nga Zyra për Media në komunën e Prishtinës tha se sot nuk mund të ketë një përgjigje pasi është ditë pushimi. Por kjo ditë pushimi ishte veçanë dhe këndshme për ciklistët, kjo pasi ata kishin mundësi që në rrugët e zbrasta pa makina në kryeqytet të ngasin bicikletat. Kjo mundësua në ditën e fundit të javës mobilitetit duke u mbyllur rrugët kryesore në Prishtinë. Rrugët kryesore të kryeqytetit të dielën ishin të mbyllura për qarkullimin e veturave. Vozitësit u detyruan të kthehen mbrapsht. Por ditës pa makina, më shumë i u gëzuan këta ciklist. Shë dosh me kohë rrugë të lira, pa makina, se makina që e shumë kecë. Veç përdurimit më të pak këtë veturave, dikush ka edhe një propozim tjetër për të ruajtur natyrën. Sa ma shumë e reciklu, sa ma shumë e shpëtu jetë. E dikush tjetër po kërkon që në një kontinjer të mos hidhen të gjitha lojet e mbeturinave. Për mi ndohë në kategori, për shambull, letra, hekore, plastika. Për 22 shtatorin që shënon edhe ditën e fundit të javës e mobilitetit pra një bonit u dhanë 7 mesaje, duke simbolizuar se cilën shkrojnë të këti obelisku. E këtu, ambasadori Gjerman për gjendin e ambientit thosë se fajtor janë edhe qytetarët. Jetojmë në një kohë kur njerëzit e kontrollojnë natyrën, pa mundur të kontrollojnë veten. Por për ndotjen e Prishtinës, fajtorët thotë se i di kryetari saj, Shpend Ahmeti. Një është ngrohja me qymyr individuale në për shtëpi, të dy janë makina. E ndalimi qarkullimit të veturave, dikujt ia pamundësoj që ta japë mesajin vetë. Atëherë së pari kërkoj falje për mungesën e ministrit Matoshi, i cili ka mbetur në kolon dhe besoj që shumë shpejt do të bashkangjitet. Veçecjeve e ciklizmit në Prishtinë qëndroi e hapur edhe një ekspozitë me piktura e vepra nga riciklimi, të realizuara kryesisht nga nxënësit. E gjithë ata që po marrin pjesë në trajnimin dyditor të organizuar nga klubi Alpin Prishtina, patën mundësi që të mësojnë më shumë për bjeshkatëri, orientim, skijem e alpinizëm. Ka frikë nga lartësia, por është vendosur të amposhtat. Andaj Almira Kuqi, mësimdhënëse nga Mitrovica, mori guximin që të lëshohet nga 8 metra lartësi. Kom pas fobin, po sot është hera e parë që hyp në atë 8 metra, e mos me pas atë frikën. Mundësi për të provuar murin alpin, patën edhe 17 mësimdhënëse nga 9 komunat të Kosovës. Të gjithë këta po marrin pjesë në trajnimin dyditor të organizuar nga klubi Alpin Prishtina.
Këtu do të mësojmë për bjeshkatari, orientim, skijim e alpinizëm. Fëmija shkollave tonë nuk kanë asnjë lloj ideje për aktivitetet jashtë shkollës që bëhen pyje. Meqense vetëm është një lëvizje në barë botërore e scout, edhe ne klubi Alpin Prishtina jemi anëtar asaj lëvizje, si ide ka qenë që ne jemi zhvillu këtë program. Por sipas një mësimdhënësi nga Prizreni, mungesa e pajisjeve në shkolla e bën të vështirë që këto mësime t'i përcjellin tek nxënësit. Këtë formë dhe këtë mjek mund ta modifikojmë, ta përshtatim rrethanave të cilat kushta i ka kushtet, por mbi të gjitha është shumë e rëndësishme ne mësimdhënësit e edukatës fizike edhe të gjeografisë që kemi mësuar risit këtu, edhe na nevojiten një herë për ne, por edhe na t'i përcjellin natyrë. Alpinistët e kryeqytetit po premtojnë ndihmë edhe në këtë aspekt. Shumë mirë, edhe këta mësimdhënës kanë dhënë kontributin e vet në komunat e veta. Pak a shumë këto që bebojnë me neve, kanë i bo me nxënësit e vetë. Ne do t'i pajisje me një rritë të caktume edhe me pajisje. E një sërb nga Mitrovica e Veriut e vlerësoj këtë trajnim të mirë, pasi nuk u diskriminua nga kolegët e ti mësimdhënës. Disa problemi janë të i kaluar dhe mendoj që duhet ketë edhe me shumë organizimet e tila që i bashkoj njerëzit dhe një qasjet e til e ndimon edhe me i kalut gjitha problemet. Organizatorët thanë se do të punojnë që projekti të shtrihet në të gjitha komunat e Kosovës. E krejt në fund do të shkojmë në Laush të Skënderajt, ku mbajt një garë mjaft interesante se për çka bëhet fjalë. Më konkretisht, ndjekim kronikën e vazhdim. Ky deri i egër nuk do të jetë në fokusin e gjatarëve, por me të do të përballen zagarët. Këta qenë të djelen garua në Laush të Skënderajt, se cili prej tyre po i afrohet më tepër kafshës e egër. Konkurenca ishte e fort, gjahtar nga gjithë Kosova solën zagarët e tyre për të garuar. Ka njerës që i kanë zagar shumë mirë, po tash shofim juria jo në atë prefekt, edhe gjithë shka juria e vendosa, është e mira, po atë kësi. Kurse ata që malin e vizitojnë shpesh, po thonë se qëllimi kësaj garë është i qëlluar. Është një sport atraktiv, shoqërohen bashkohem nga gjitha komunat, kemë bëjmë eksperiencat të ndryshme në kultivimin e lojeve të qenve të gjyëtis. E organizatori kësaj gare tregoj se si do të bëhet notimi qenve më të mirë. Mbrana 5 minutave zagori duhet me gjithë derin edhe me li. Mandej kur të gjonë, atëri vazhduhet 10 minuta. Që se zagori është aktiv, tërë kuhës, atëri ajë merë notën më të mirë. Vendin e parë e zuri zagari Arbenukajt nga Gjakova, të dytin qeni jeton Sahitajt nga Kopilishi, e i tretit doli zagari Shaban Dushlanit nga Vushtria. Në fund të këtë edicioni risjellim edhe njëherë dy nga titujt kryesor. 320 lëkundje tokës janë regjistruar deri tani në Shqipëri. Qytetarët shumë natën e kaluan jashtë objekteve të tyre të banimit, derisa ekspertët e sizmologjisë vlerësojnë se rreziku ka kaluar. Qyteti i Prishtinës shënoi sot ditën pa makina, për disa orë qarkullimi për këto të fundit ishte ndaluar në disa prej rrugëve kryesore të kryeqytetit. Këti vendime më shumë t'i u gëzuan ciklistët. Kaq kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve këtu në Klan Kosova, ndërkohë ju kujtojmë që me fillim nga ora 21 mund të ndiqni analizën zgjedhore, ku i ftuar është Dardan Mulliçaj. Natën e mirë.